Lulzim Basha, nuk ka marë parat që i kanë shkuar Nik Muzin dhe kompanis tjetër, njërë 25.000, njërë 2 nga 50.000, janë para të me origjin të pastor transakcione që kanë kaluar nga llogaritë e Partisë Demokratike, nuk kanë asnjë lidhje, zero lidhje me financime ruse. Për 500.000 euro që Binjata Trade i ka pa një kompani e kontrolur nga inteligjenca ruse, i ka paguë Nik Muzinit, ato janë ose shpërblim i zbulimeve ruse personalisht për Lulzim Bashën, ose burim tjetër që është përzgjedhur një kompani e zbulimeve ruse. Ato ne nuk mund t'i dim. Por çfarë dim ne? As dhe raportin, ne nuk dim atë raportin Lulzim Bashën me Binjata Trade, se s'kemi të dhëna. Po, por çfarë dim ne? Binjata Trade nuk ka marr as 100 ark nga arka llogaritë bankare të Partisë Demokratike. Dhe as 100 ark, në qovë se ato, ta supozojmë, 500.000 euro që ka paguar Binjata Trade Nik Muzin, nga ato as 100 ark nuk ka hyrë dhe dalë nga llogaritë e Partisë Demokratike. Pra, është akt personal i Lulzim Bashës, si që është nërtimi Sarajeve të Surrelit, akt personal i Edi Ramës.